Po. Kshu e lam radhën. Zoti Gjonçaj. Deri tash kemi administruar sepse duhet bëjmë një përmbledhje propozimin që në mbledhjet e komisioneve të jetë prezent fizik gazetari. Okej. Okay. Zoti Gjonçaj, ju dëgjova me vëmendje dhe shpesh herë keni përdorur fjalën transparencë kur ju referuat gatishmërisë kuvendit për ti përcjell publikut por edhe medias informacionin apo ngjarjet që ndodhin kuvendin e Shqipërisë. Në fakt neve sot ende nuk e dim se cilët janë deputetët që kanë votuar vendimin në byron e kuvendit sepse disa prej tyre na kanë mohuar që ta kenë marrë këtë vendim apo akoma më tepër nuk kanë qenë dieni që po e votonin këtë vendimarrje. Në faqen e kuvendit nuk janë deputetët pra vendimarrja e cila e kanë marrë këtë vendim. Gjithashtu ju referuat praktikave të parlamenteve të Finlandës, Gjermanisë, Suedisë, Estonisë, ku gazetarët mund të mos kenë akses për të qenë pjesë e mbledhjeve të komisioneve parlamentare, pasi edhe demokracia në këto vende sigurisht është shumë e zhvilluar se ajo në vendin tonë. Unë do ta kisha të vështirë t'ia shpjegoja një kolegu tim në Finlandë apo në Gjermani apo në Suedi se mbledhja e datës 2 qershor 2020 e komisionit ose takimit aleancës së grave deputete është hedhur në faqen e kuvendit, është fshirë dhe më pas është rihedhur në faqen e kuvendit e censuruar, më saktësisht e censuruar duke hequr fjalën e ligjvënëses Mimi Kodheli. Akoma nuk ka një ndjesë nga kuvendi për këtë vendimarrje dhe kjo është arsyeja që unë dhe kolegët e mi e kemi parë këtë vendimarrje të kuvendit të Shqipërisë me shumë dyshim, kjo edhe për shkak të profesionit tonë dhe me shumë skepticizëm. Gjithashtu, sigurisht ju e thatë, për shkak të eksperiencës gjatë që keni dhe komunikimit me mediat dhe për shkak kohës gjatë që ne kalojmë kuvend, krijojmë raporte me të gjithë punonjësit e kuvendit, por nuk mund të merret, ju thatë, jam konsultuar personalisht. Nuk është kjo një praktikë ku një titullar institucioni merr një vendimarrje kaq të rëndësishme që i prek të gjithë kolegët gazetarë thjesht për faktin se është konsultuar me 2 apo 7 apo 10 kolegë për të marrë një vendimarrje që i prek të gjithë. Dhe dy çështjet fundit, e para nuk morëm një përgjigje. Ju thatë se janë instaluar 13 kompjutra, ndërkohë që vetëm këtu në sallë mund të jemi rreth 14 veta, të cilët ndjekim Komisionin e Ligjeve, janë 10 kolegë të tjerë që do ndjekin Komisionin e Politikës Jashtme, janë 7 kolegë të tjerë, pra vetëm nga fakti që vendosen 13 kompjutra, neve kemi kufizuar apo i kemi hequr të drejtën shumë prej kolegëve që duan të ndjekin mbledhjet e komisioneve. Dhe një pyetje të fundit që kisha, nuk e di, ju e keni parë besoj reagimin e Bashkimit Europian. Jam shumë kurioz të di, gënjen Bashkimi Europian që i ka kërkuar Kuvendit Shqipërisë të instaloj këtë sistem për të dokumentuar mbledhjet e komisioneve, apo gënjen Kuvendi kur thotë se Bashkimi Europian na kërkoi që të marrim këtë vendimarrje dhe t'i largojmë mediat nga komisionet. Faleminderit. Në fakt unë mendoj që ne jemi mbledhur këtu për të dëgjuar çështje që ju keni një nuk është konferencë shtypi kjo që po organizojmë, është një bashkëbisedim për të përmirësuar dhe për dëgjuar si ju e mendoni që kjo gjë mund të funksionojë më mirë. Megjithatë nuk do të lë pa përgjigje. Kjo nuk është çështje, duke filluar nga e fundit, nëse un jam i vëmendshëm në atë që kam lexuar, Bashkimi Evropian ka trajtuar çështjen e konsultimit. Pra, këtu nuk ka asnjë gjë më shumë, asnjë gjë për të shtuar. Ky është investim që faleminderit që e ka bërë Bashkimi Evropian me taksa me legët e taksa paguese evropian. Dhe ne e kemi implementuar simbas ecurisë të gjithë garës që nuk është bërë nga Kuvendi Gara për këtë gjë. Pra, është bërë vetë nga vetë delegacioni. Ne e kemi marrë produktin final të gjëja. Dhe filozofia e funksionimit të këtij sistemi është ajo që ju keni shqetësim, pse ne do jemi ke salla poshtë, pse nuk jemi në komision. Që të jemi të qartë këtu. Pra, nuk gënjen askush në këtë dhe ju lutem rezervoni të tilla komente sepse janë të pa parësyshme. Ja, të lutem. Jo, lexojë mirë deklaratën e Bashkimit Evropian, megjithatë ecim se nuk
lidhur me kompjuterat, nuk është problem që ti bëjmë nga 7 nga 13 i bëjmë 17 i bëjmë 20, por ne kemi marr këto kritere, këto specifikime janë bërë thash në 2014-ën, 2015-ën. Dhe për këtë gjë, duke nisur që shumë media janë kanë dalë në treg, ne nuk na kushton asgjë që këtë numër ta bëjmë aq sa është nevoja. Shtim posti punës nuk na shqetëson. Të lutem, ta mbaroj, të lutem, më lërë të mbaroj. Është zgjedhja jote pastaj, do të ndjekësh në komision, apo do të ndjekësh ke nëse kjo kërkesë që unë do të prezentoj, do të aprovohet nga byroja, është e drejta jote pastaj, si do të zgjedhësh ti ku të ndjekësh. Po jam i bindur që mbas një viti do thuash, o sa mirë,